shkollën e mesme edhe autoshkollën. Ka dasht me kryu edhe shkollën e natës, pa ju bëj ke vonë me u këthy të shpia. Nuk o konë që aslen ditë e atëhershme me u këthy në pikë natës vetën shpi. Pak fështirë o konë, për mës me thonë e pa mundshme. Për ajshën, baba e nona jenë baba e nonë, si për ketë një. Ajshën e dënë edhe baba, e dënë edhe nona. Përveç, kur ajshë a shkruun mesajat të nditën me telefon, e atë baba reagon. Oj, qik, le adres telefoni se do me të bo për veti. Ajshja, senin që e ka mas mërzi e ka fjallën, mashallah. Boneja për mene qatë fjallë, më sprit mo që të fletë me guj. Qepse, pa të shku ajshja njerë dhe dojtë e vetë. Mashallah, ajshja, sa tu pas kanë bo mërgjit, a janë mërituat. Pej atëherë, shumë rallë shkon atje të dojtë, për mës me thonë kur. Menonën e ajshës shkon edhe baba i ajshës, se ka qef me shku e me bujt të dojtë e ajshës. A, tridit përim të mishtë, a? Pse aski me punu të, a? Jo kam, po ku marë përshim një kësor. Unë kom e nej tridit, ti son të mu këthy. Që? Jo valla, benis po këthena, sa trisht jelën du me nej. Ajshe e ka dhe i vlo, se i dën. Se i da, ka qef me gjujt shumë me praqka. Me vlo në vogël, ajshe veç kur han bëkshijet. Edhe natën vun kur vlo në ka pëshurra, e duhet me dal jasht në bar me bu. Ajshe e run dhe i të bën. Vlon, Sejden. Të thashe. Oj, të thashe. Të thashe. No, që të reqë ki? Shura! Qu e të reqë më bërë këta hëmë? Qu! Hajde, mos u mërdhiva! Oh, ka dalë dhe dashë se u knaqa. Oh, qëfar të knaqni o budol? Hëtë smore e jatë kolt! Oh, pritë dhe pak se si e ka e dim, bre. Oh! Dikush mundet me vetë, pse ajshja detyruat me pritë e me rujtë vlonë Sejden natën vonë dhe i saj e boshurën. Përgjigje është që Sejda e ka zbulu sekretin e ajshës që përdo me dal jashtë në Gjermani me mu femin edhe sutkën. Falajshë, qa u bë? Falajshë. E thefshi, krypë të thefshi, ku ke dejtar? Shera së të rrim pjo vjenë. No, të brahimi, i kesh morë me defa. Me defatore, jem kënë këcy, jem kënaqë. Flotë, rëshëm kjo që u gjusë metër mi aje. O, pjo fjotore i pi që shujtë për nga një knej. Po shkojmë Gjermani. Ja. Ja. Po. Kush ashtu baba jem, unë edhe ju ty. Ja. Shë. Ojtë të dhajshë.
Dojse. Uj, oj, shuk, zafre. E qa bojmë në Gjermani? Punojmë, qa bojmë. Edhe koftë kismet, pat kënaqëm. Pat kënaqëm për të dojtë. Uj, oj, shë për kur, konë Gjermani në asijim, vetë. E në shkla shkojmë tash, qa për të bojtë vëna, mas për mi lek mund të harat këtu. Qëta shë dashaj? Shetë të rëllani, jo qëta shë ma vënë. Dhe i sot menoj edhe pak. Ojshe, ajo ke kalzum të këtë në shpis. Pa që fa të kalzum një këtë në shpis? Nuk e ka menë në mjë kalzum. Pa dolla. Na mysin, kredve, valla. Let na mysin, ma zi zbojt. Hajt, esë një tash. Hajt, kuku. E ruaj, zdo. Hajt, shkuaj. Uj, të të mbarë të mishtine, që drej që kije? Këtë komi. Që kini zotit vërof? Këtë komi që a ke forme femine dhe me sutkem. Nga mirë sejt, bone i kalzove, dikojna dje që korma nuk pres me dalë jashtë me boshurën. Edhe ti bone së mprite për gjithnat me boshurën, këtë komi kalzu babës. A mora vesh?